Mua më ka bekuar Zoti me Danin. Unë kam një fëmijë që më jep dashurinë që nuk do më jepte asnjë mashkull në botë. Dhe jam shumë e lumtur që është një burrë. Është një mashkull i cili më respekton, më shikon në dritë të syve. Kur më përqafon e di që kjo është shtëpia e tij. Më thot fjalë nga më të bukurat, nuk ka zili, nuk njeh xhelozi, nuk njeh intrig, është një ëngjëll në tokë. Dhe mendoj që ka qenë bekim Dani. Dhe ky ka qenë mësimi i jetës sime. Dhe jam shumë krenare për të, sepse progreset e tij mua më bëjnë nënën më të lumtur në botë. E shikoj kur flet dhe tregon gjëra që sa të shkëlqejnë ato sy të bukur. Po. Për të parë programin Mirëmbrëma Yje, mjafton të bëni subscribe në kanalin Arbana Osmani në YouTube.